duket se hetimet apo përgjimet më sakt, si që edhe ju keni arritur të mësoni edhe i ndoqimet e kronika, ka nisur që në muaj në janar, ka nisur për të tjerë dhe në pas është zbuluar rastisht sekretarja përgjishme e Ministrisë Shëndetësisë. Ke informacione për kë ishin përgjimet në fillim? Nuk kemi informacion se për këtë ishim, por është një procedim që është regjistruar dhe të paktën në materialin që është paraqitur ditën e djeshme në seancën e masës së sigurisë. Ishte një procedim pa emër personi, kjo do të thotë që prokuroria e posaçme është ende në hetim për këtë çështje, por ka regjistruar procedimin dhe në sajt të atij procedimi ka nisur dhe përgjimet, ndërkohë që ka rënë fillimisht në bisedë administratori i kompanisë Vladimir Topi, i cili komunikonte me Laura Sheton dhe më pas janë bënë lëvizje dhe të tjerë të paktën në agent të BKH-s, të cilët kanë nisur dhe vëzhgimin në teren dhe ajo që të paktën që quhet prove pa kontestueshme, po? Është fakti që në zyrën e sekretarit të përgjithshme të Ministrisë së Sigurisë është gjetur dhe shumë e parave, pra që çka do të thotë që ajo është kapur në flagrancë. Pra, ka qenë rastësisht, siç ka ndodhur dhe në hetime të tjera, që prokuroria e posaçme ka nisur hetimin për një tjetër çështje, por më pas gjatë përgjimeve dhe gjatë bëshkimeve u ka dalë dhe raste të tjera, siç ishin kemi dhe rastin e Enkoleda Hoxhës, nëse e kthejm vëmendjen të gjyqtares së Krujës Enkoleda Hoxha, që si pasojë atij hetimi që është nisur nga prokuroria e posaçme, ra në rritën e SPAK edhe mjeku Edvin Prifti. Pra, është pak a shumë e ngjashme si skem. Pra, prokuroria e posaçme ka regjistruar një procedim për tjetër çështje, ndërkohë që në rritën e përgjimit ka rënë sekretarja e përgjithshme, pra dhe kjo dhe fakti që është kapur në flagrancë, do të thotë që prokuroria e posaçme nuk ka pritur, por është mundur të ta kapë në flagrancë, pasi nuk kemi një masë paraprake, pra është një masë që fillimisht është ndaluar nga policia dhe më pas që vendosur masa e sigurisë. Siç theksova edhe më herë, ditën e sot me dalin para gjykatës dhe administratori i kompanisë Vladimir Topi dhe inxhinieri Silvi Shej, ndërkohë që vetëm për këtë prokuroria pavarësisht se roli i Silvi Shejt është ai i dytësor mund të themi në çështje, pasi thjesht ka marrë një dërguar me Laura Sheton, pavarësisht kësaj, prokuroria e posaçme ka kërkuar dhe për këta dy persona masën arrest në burg dhe pritet që gjykata të vendosë ditën e sotme në lidhje me këtë masë se çfarë do të japë por dhe në çfarë masë do të hetohen. Pra bëhet fjalë për administratorin dhe inxhinierin, të cilët administratori i cili ka dhënë parat, ka dhënë rishvetin, ndërkohë që inxhinieri ka qenë ai që ja ka dërguar specialistet. Pra, një skemë e cila është zbardhur dhe është zbuluar nga ana e prokurorisë së posaçme, e cila ditën e djeshme ka vendosur të lërë në masën arrest në burg, si theksova sekretarin e përgjithshme dhe specialistën, megjithse sekretaria e përgjithshme kishte dy fëmijë të mitur dhe kjo ka qenë një nga kërkesat që ka bërë avokatja, kjo sërish prokuroria nuk ka pranuar të ndryshojë masat të paktën deri në këtë moment, ndërkohë dhe ditën e sotme prokurori ka kërkuar sërish masën arrest në burg dhe për dy personat e tjerë dhe të presin vendimin që do të marrë gjykata në lidhje me këtë çështje. Mirë, faleminderit Keti Banushi për gjitha këto detaje dhe informacionet që na përcolle në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga ambientet e SPAK. Do të jemi sërish me ju në orët në vim nëse do të ketë të tjera zhvillime. Ndërkohë, ditën e djeshme në Koç gjykata ka dhënë masën e sigurisë për Alma Beqirin, agjenten e një poste private e cila akuzohet se ka përvetësuar në total afërsisht rreth 3 milion euro.